Po, mendoj që Trister Vitje, nuk mundja me thonë që janë shumë, përshkak se jemi shumë lojtarë të ri që për herë të parë po stërvitin bashkë. Mirë po, këto dy nga kanë shërbyer shumë mirë në njoftu njërën e tjetërën, edhe duhet të futim dhe ishëm e maksimumit, dhe më të mirën për vendin tonë, edhe shpresojmë që me arritë rezultat sa më të mirë. Mendoj që ky kamp një javor po na shërben shumë mirë gjithëve, përshkak se po njoftohemi me shumë lojtarë që nuk kemi qenë grumbullime të kaluara bashkë, edhe do të jetë një javë shumë e mirë. Po zhvillojmë shërbime shumë të mira me trenerin, edhe gjithë po japim maksimumin, gjithë po japim më të mirën për vetes, me arrit me akuzat që po kërkon treneri prej neve. Sot do të arrim vetë që jetë nesër edhe ndeshjen e dy që do ta kemi të shtunë. Po ta njohim njërin tjetrin se çfarë lëvizje bëjnë për fush, si e kanë pozicionimin e tyre, mirë po sot do të mendoj që jemi një fusa do pak edhe Dohet se cilë dhe ta japë më të miren, dohet ta studiojmë njërën tjetërin në njërën më të mirë të mëshme që t'ja lecojmë edhe bashkëtarëve fush, përshkak se gjithë bashkë duhet luftojmë, t'indimujmë njërën tjetërit edhe t'arrim paracitim në njërën më të mirë të mëshme.